Pak ta komentoj me që është i momenteve të fundit edhe reagimi akademik qosjes, që shumë kush e kishte pritur gjatë ditës. Si e pa t'ju, Matoshi, me që po bëhet fjalë për atë rivalitetin dhe sot qosja kishte dalë për teja saj, naturisht. Po, naturisht që thuhet, me kum lexu dikun mati edhe më ka met në kry, që njerëzit e mdhaj merren me idejt mdhaja, kurse njerëzit e vegjel merren me njerëz. Me njerëz të mosave të ndryshme, të vegjelje, të mdhaje, të matë, të mesume, ku ta djune. Në këtë rast qosja e ka te i kalu vetë vetën, dhe pse ka pas polemika për mu të pa drejta. Në këtë rast, ka dare, pos që shkrimtari madhë, si listi maj madhë i gjuhës Shqipe, i gjitha kohënave, mu i shlirë me honë, dhere me sot kur po flasim, se në jesër mund me linoj gjeni. Me gjithat ka qenë edhe polemisti madhë. Në është ta mas konincës, ka dare vjen në letra Shqipe si polemisti zjartë, edhe i pa kompromis. Ka dare ka ditë edhe me u shohë. Që e përdojmë na në Kosovë, fjallin shomja jo me nonë, po me usha, me këgjo fjall, ka ditë do mëhon me gjujtë fjall të rona, por, eksiston një parim i vjetër, i mëqëm, që nuk ka lidhje me fej, por është do mëhon parak, që do thështë e kadareja, të popuj balkanik. Njeri sa është mi dhe, nuk litet keqë për ta. Edhe pse, në më honë, kritika për, kritika letërsis në një rafsh, dhe kritika si njeri humanist, si njeri që ka jetu në një epok shumë tronë, dhe tha ambasadori maherët, një epok të razume, një epok të komunizmit bolshevik, do më honë, sigurisht që do të flitet, dhe ka shumë që ka për mu folë, por, në rastin tonë, Kadarin duhet të apërcelum si burin matë matë letrave Shqipe, që i ka ngritë që atë përmendore që thashtë... Mësëni që kësa iniciativet shtetit shqiptar do duhet t'i bashkan gjitet edhe Republika e Kosovës? Nuk e di për këtë pjesë... Me që vetë Kurti e kishte cilësuar si më të madhe. Republika e Kosovës, në shtetas i Kosovës. Edhe shtetas i Kosovës. Po, me falë e tha Zoti Shtufi Maheret, Nëronë, para se me melqu mikrofonat ke, of rekord, por une e kapa. Për pos, në Evropën juglindore disa shtetë aziatike, edhe Evropa qëndore për shkrimtore nuk mon zi komtare. Kjo fakt. Ne përmet prej një ide socialiste, në rëmet prej Jean-Paul Sartre e majta franceza në ato vitet e majta franceze për shkak luftës Vjetnam ka qenë shumë e famshme, ta them shtu, por nuk mohen për shkrimtar, as për Günter Grassin, as për Transtromejerin, Suedi, as nuk është që mohet ditë zije. Ditë zije të na nuk është së qaru me ala si koncept, në Balkan e Vrej, edhe të Serbët është njësoj, shpallin ditë zije edhe për vdekin e 2-3 nxanëve. Për shemë, ndollë aksidenti, tragedit, ndollë në Gjermani për shdo dit. Ndollë autobusi me komplet në zanë s'ka shku për ditë zije, nuk është shpallë. Shqipëri kim pas ditë zije për